Pare se të filloj me videon, do juftoj e të abonoshit në kanalin ton, thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Falimin derit! Mos e idhni më lëkurën e patateve, mund ta bëni lëngë dhe të shëroni këto së mundje. Në këtë video do të mësoni se si të përdorë një lëngu në lëkurave të patateve për të përmirësuar qarkullimin e gjakut dhe kundër kundrëgurve në veshka. Lëngu i patateve bë mrekulli nëse nuk e keni ditur. Në këtë video do të mësoni se si ta përdorni atë dhe të përfitoni prej saj. Patatja është ndër ndërperime dhe pasura me vlera ushqyese. Kjo bimë dhe perime fantastike e cila pregatitet nga qindra receta gatimi, kras shie së saj ka edhe vlera shëndecore për organizmin e njerio. Por vlerat më të mëdha dhe mirë bërse për organizmin e një lëkurës, mund të ofruen nga patatja, e cila gabimisht lëkura e saj përfundo në koshin e plerave. Kjo lëng rekomandohet për personat që vojnë nga diabeti, probleme me zemrën, nivelli lartë i sheqeri në gjak e të tjera. Ja si pregatitet lëngu. Lëngu i lëkurave të patateve pregatitet në mënyrë shumë të lehtë, Njëfton t'i vendos një lëkurat në disa patate mesatare në 1.5 kg ujë në një gjere dhe e lini të zjejnë për 20 minuta. Ky lëngë mund të konsumohet si qaj për të përmirësuar qarkullimin e gjakut dhe entjeve të gjyntyrve. Për të që dhim ekspert rekomandojnë në pirjen e një dhe në dy gota me qaj në ditë. Lëngun e patateve mund t'a përdojnë edhe kundër gurve në veshka i patatet me ujë të bolshëm dhe më pas i futin në një enë të thellë, ku duhet të mbani në ujë gjatë gjithë natës. Të nesmen, hiqen i ujë ndërsa lëngu në pini tre herë gjatë ditës. Patatet ka në diuretik, që dhe të thotë se përshpejtojnë në nëzirin e toksinave në përmjet urinës. Kësi shoj do të eliminohen dhe parandalohen formimi gurve në veshka. Lëngu në lëkurave të patateve mund t'a përdojni në gatimet të ndryshme. Tu përfshihet përgatitja e supave dhe gjithrave të ndryshme, përgatitja e bukës së shtëpisë, por edhe e ëmbëlsirave. Në rastin e brumit të bukës, lëngun e patateve zvendësoni me ujë dhe bëni bukën edhe më të shëndetshme, edhe ndikon që buta të fryhet dhe të jetë më e butë. Në rastin e përbërjes së ëmbëlsirave, lëngun e patateve e zvendësoni me qumshti, në mënyrë që të realizoni një përqindje më të mirë dhe efikase për shëndetin. Ekspozimi për orë të tëra në djedh, mos aplikimi djedhit mbrojtë të sherë pasere, dhe hidratimi dhe shumë faktor të tjerë kontribuinë në shfaqin e një kafe, ose hiperbigmentimin e lëkurës gjëtë sezonit të verës. Mania për të marë rezet e para, si do edhe me njërën qokolat, vjen edhe jo me pak efekte negative, dhe lëkura e fityrës, jo vetëm që është delikate, por vuan edhe pasojat. Me gjitha të nëse shdo mbrëmje do të vendosh një disa lëkura patatesh në fityrën të uaj, do të shikoni se si shenjat e djedhit do të zbehe. Patatet janë të pasru me vitaminën B dhe C, mund të parandaloj në shfaqen e rullave të reja dhe ndryqoj në tonin e lëkurës. Lëkura e patateve përmbanë enzimat e efektshme që kanë efektin e një zbarduhesi. Këto enzima neutralizojnë tonin e lëkurës dhe trajtojnë hiperpigmentimin. Ajo që duhet të bëni është të, të merrni lëkurën e patates të sapo qëruar dhe ta vendosni në lëkurën tuaj. E mbuloni të, të fundin me disa copa lëkurë patate dhe mbani derisa të thahet lagështia e patates. Ju mund të shtoni edhe disa pika lëng limoni për të përshpejtuar procesin e trajtimit të njollave kafe. Pas disa minuta shë shpëla një fytyrë në ujtë vakët dhe aplikoni gjithashtu edhe një krem hidratuarës. Patatja është ndërperime dhe pasura me vlera ushqyese për shëndeti. Kjo perime fantastike e cila pregatite në qëndra recet e gatimi, kras shijet sësaj ka dhe shumë vlera të larmishme shëndetsore për organizmin e njeriut. Por vlera më e madhe dhe mirë bërës organizmit vjen nga lëkura e patates, e cila gabimisht përfundone dhe në koshin e mbeturinave. Me përdorimin e lëkurës së patateve, organizmi juaj dhe të marrë shumë benefite dhe mbi të gjitha do të forcoj organizmin tuaj ndjesha. Për personat të cilët vuajnë nga diabeti, probleme të zemrës, nivele i lartë i kolesterolit në gjak, rekomandohet gatimi ose ushqimi i përgatitur me lëngun e lëkurave të patateve. Ky lëng do të ndihmojë edhe për të rënë nga pesha. Lëkura e patateve përmban sasi shumë të vogla të yndyrnave, vitaminave dhe minerale të cilat do ndikojnë në mbajtjen në e trupit në formë optimale. Lëkurat e patateve një zakonisht të pasrë me vitaminë C dhe dhe prëndë si një antioksidues shumë i fort për organizmin e njëri. Kras kësa e lëkurat e patateve përmban vitaminën bë komplekse, si dhe kalcium të cila lua një rol të rëndësishëm në përmjësimin e aktivitetit imunitar. Ullë nivelin e kolesterolin në gjak. Përmbajtje e lartë e fibrave kombinuar me antioksidan dhe polifenole ndikon në reduktimin e sasive të kolesterolit në gjak. Si pas të dhënave për shtona që vuajn nga niveli kolesterole në gjak, këshilohet të konsumojnë në patate të gatuara me gjithë lëkur. Lëkura e patateve është gjithashtu e pasur me kalium një mineral esencial dhe i rëndësishëm për shëndetin e zemrës. Ato ndihmoj në minimizimin e prekjes e zemrës nga së si mundit të ndryshme dhe përkjecimin e aktivitetit të saj. Një nga vetit e mira të lëkurave të patateve është ruajtja nivellit të sheqerit në gjak. Konsumimi i lëkurave të patateve ndikon pozitivisht edhe në parandalimin e diabetit të tipi 2. Gjithashtu përpara se të nisni përdorimin e lëkurave të patateve, këshillohet të kujdeseni më parë për kokrën e patateve, t'i pastroni mirë me ujë me sodë buke dhe më pas t'i lani me ujë të rrjedhshëm. Ujë me sodë buke është mënyra më praktike për të larguar të gjitha papastërtitë e lëkurës së patates duke e pastruar atë rrënjësisht. Lëngu i lëkurave të patateve përgatitet në mënyrë shumë të lehtë. Mi afton të vendos një lëkurat të 6 patateve mesatare në 1.5 pik 5 i në një të dhe i lini të zjejnë për rëtë 20 minuta. Mënyra më e mirë për të përfituar vlerat e lëngu të patateve është të ti përfshini ato në gatimet të ndryshme si që është përgatitje e supave dhe gjedrave të ndryshme dhe përgatitje e bukës të shtupis, por edhe mbëlcirave. Në rastin e brumit të but, lëngu i patateve e zvëndësën ujë dhe bën bukën edhe më të shëndechme, por edhe ndikon që buka të fryet edhe tjetë me e butë. Në rastin e pregatitjes të mëllësirave, lëngu i patateve do të zvëndësoj gjithashtu e një produkt si që është të qumshti. Pas ta të gjonit këtë video, do juftoj ati bënit like, dhe ta shpërndane dhe atë në profilin të uaj në mënyrë që do informohen dhe miqë të tuk. Fatatja është të ndërperimet e ngopura duke përfshirë pak kalori, nuk ju bëndë shtoni në pesh, andaj është dhe shumë e sigur nëse dëshironi të kryoni një vazhdim mësi të ushqimit të shëndetëshë. Sa e keni dëgjuar të thotë dikush që ka shtuar pesh nga konsumimi patates, ose nëse dëshironi të umbis një pesh dhe të mos konsumoni patatet. Në mërë shumë herë. Dhe dirësa të thëni dikur mund të konsideroni si të vërteta ajo që në fakt që vetë patatja mund të konsiderohet si perime nuk është kaktar i shtimi të peshës, por mënyra se si gabuani me gatimin mund të ndikojë edhe në shtimin e peshës. Për një kohë të gjatë patatet kanë pasur reputacionin e keqë për trashjen dhe janë në shmangur nga ta që kanë nëndit kur djeta duke eliminuar kështu edhe elementet e saj. Por patatet mund të janë një super ushqim më i ri. Ngrënia një porcioni dyer në ditë mund të ullët tensionin e gjakut edhe gjithashtu duhet të dini se duhet të përdojnë më mirë patatet e zjera se ato të skuqura. Si do për para se të meri në dorë, pa isjet për fërgimin ose të shqetsojni për dyqanet për cipat, ledzoni edhe benefitet e tyre. Patatet e mikrovalës pa gjallë për vaj ose keqap janë më të mira për shëndet. Patatet e pjekura dhe të zjera duke përfshirë puren janë po ashtu të prenushme. Në një studim të 18 meshkuj dhe femra, u është kërkuar ta në 6 të të golfin, në dhe në 8 patate më adhësisi topi i golfit në dregë dhe në darkën e tyre, si dhe në ditët e tjera normale. Shumit za tyre që morën pjesë ishin mi pesh dhe ka në përdoru tableta për të ullur tensionin e gjakut. Pas një muaj të drajtimin me patate, tensionin tyre i gjakut është e ullur në mënyrë specifike, duke së që patatet të ishë mjaftë të fuqishme, për të kryer këtë punë efikase. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoj ha bëni like dhe ta shpërndani atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë të tuaj.